ako šteta na građanite, ja nema dučestvujem, ja se napuštam sednicu. Zašto ideja će kto keć kuptimet e ekspozojen na medija dhe në kundërbler të logaritet për pojentim politik nga të dy partit, këtë nuk e kuptoj? To znači dhe ka komisite se održali bez njih, i to bez vëmër u tëpëmane, tuku taka mislite dhe ka që pomine. Ne e dobro to. Ne kam pranorë sot, në shtë e këni dërzuar me më njës, pas i e në bajdo në gledit në komisim dhe. Kabineto që prashe? Kjo ishte atmosfera në përcaktimin e rendit të ditës në sanë të nësotme të këshillit të komunës e Tetovës. Mospajtimet konsistua në paknaqësinë e këshilltarëve në radhët e vëmëro do pëmënes dhe pëdëshës, të cilët shprehen mospajtime për përcaktimin e rendit të ditës. Si koordinator i grupit të këshilltarëve të vëmëro dhe pëmënes, 5 minuta para se të filloj mbledhja jepet rendi i ditës. As që dikush është njoftuar për këtë, por as edhe unë si koordinator nuk jam i njoftuar për ndryshimet e rendit të ditës dhe ja për krahje koordinatorit të PDSH-s për vërejtjet. Kjo nuk është hera e parë që kabineti i komunës së Tetovës të reagojë në mënyrë të tillë. Mendoj që ju si kryesues i këshillit komunal duhet të na mbroni. Si mënyrë vjen pikat e rendit ditës, edhe ato shumë të rëndësishme, për të cilat ne jemi të gatshëm edhe në 12 natës të vim edhe të debatoj. Por, pa material, pa organizim të komisionit, jo 5 në 12, dhe me thanë organizohet komisioni 5 minuta para seancës, ne jemi kunder këtyre procedurave. Koma që edhe këto që të mërënditit, të e ditë se në basë ligjit duhet të kalojnë deri me 30-in e këti mund. Edhe kjo si propozim u pranohu, basi ashtu duhet të jetë, edhe pa të arsije, ne komisionit ja kemi dorëzuar krejt materialit në kohë. Pas debateve polemizuese mes këshilltarëve dhe një pauze të shkurtër, grupi i këshilltarëve të vëmëro do pëmënes demonstrativisht braktisi seancën. Ju nuk dhatë ndonjë përgjigje dhe nuk e vendosët në votim propozimin tim si koordinatori grupit të këshilltarëve. Për këtë shkak, për shkak të revoltit, grupi këshilltarëve të vëmëro dhe pëmënes nuk do të marë pjesë deri në fund të kësaj seance. Nuk mund ne këtu të sjellim vendime cilat janë dëm qytetare, por për kundrazi ne mendojmë dhe besojmë edhe për atë që qëndrojmë këtu deri në fund seancës, si opozit, që ne të mundësojmë qytetarëve të komunës Tetovës, plas komunës Tetovës, as pak duke i ndarë, as në baza partijake, as etnike e kështu me ratme, e kështu e besojmë, që t'i këzojmë të drejtat e tyre institucionale gjatë pas vendimeve të këtila. I pyetur nga televizion një artë se mos valë këto fërkime me zbëdejës dhe vëmëro do pëmërnes, vë në pik pyetje koalicionin ndërmjet këtyre dy partive, kryesosi i këshillit komunal Hisen Gjemaili u shpre. Unë mendoj që nuk dhe ve në pik pyetje, mendoj që dhe mund të të kalojmë dalimet apo mos marveshjet eventuale që mund të kemi dhe mendoj që në seancat rrjedhse ne do të kemi punë normale në këshillin e komunës. Jo zyrtarisht, mësohet se arsye për përplasjet e sotme janë disa zgjidhje kadrovike në nivel të komunës, sidomos në arsim me të cilët këshilltarët e vëmëro do pëmënes nuk janë të kënaqur. Sidoqoftë, edhe pa praninë e tyre, këshilli vazhdoi seancën duke miratuar një sër vendimesh.